Belgjika mbështet Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit evropian. Zëvendës kryeministria Laureton Kelix shprehur për ABC News se Belgjika mbështet qartësisht marrjen e statusit kandidat nga Shqipëria dhe shpreson që ky vend të bëhet së shpejti anëtar i Bashkimit Evropian. Qeveria belge përmes kryeministrit të saj Eliodi Rupo mbështet plotësisht statusin e kandidatit për Shqipërinë. Ne shpresojmë që do jetë një port hyrjeje për të gjithë shqiptarët, lidhur me aspiratat dhe shpresat e tyre për të ardhmen, por është gjithashtu një pasuri për Europën. Është një kontratë të bësh anëtare Bashkimit Evropian me të gjitha të drejtat. Është një shkëmbim dhe një mbështetje ndërsjellë dhe shpresoj që Shqipëria do të bëhet anëtare Bashkimit Evropian së shpejti. Vendimi i ministrave të jashtëm për statusin për Shqipërinë pritet të jepet në 17 dhjetor. Nëse ai do të jetë pozitiv, ky vendim do të zyrtarizohet nga liderët evropianë në 19 dhe 20 dhjetor.